Gjykata e Shkupit ka dënuar me 3 vite e 2 muaj burg kreun e Partisë Demokratike Shqiptare me Endu Thaçi si pjesë e çështjes së quajtur Titanic 2, së bashku me 5 persona të tjerë. Ata akuzohen për parregullsi zgjedhore në zgjedhjet lokale të vitit 2013, ndërsa ish shefi i shërbimit sekret, Sasha Mialkov, është dënuar me 3 vjet burg. Ai akuzohet se në vitin 2013 ka shfrytzuar ndikimin e tij në zgjedhjet në Strumic. Dënimi më i madh rëndon mbi Bedreddin Ibrahimin me 4.5 vjet burg, i cili ishte antar i Komisionit Shtetëror të Zgjedhjeve nga radhët e PDSH-s. Me 3 vjet burg janë dënuar edhe ish antarët e KSZ-s, të VMRO-DPMNE-s, Vladko Sajkovski, Sasho Sërçev dhe Aneta Stefanovska. Prokuroria e çështjes pas shpalljes së vendimit ka kërkuar që Sasho Mialkov të shkojë menjëherë në paraburgim për shkak të dyshimeve për arratisje, ndërsa për të dënuarit e tjerë ka kërkuar masa shtesë sigurie. I vetmi që nuk ka qenë prezent në momentin e shqiptimit të vendimit ishte kryetari i PDSH-s, Mendu Thaçi.